si prokuror pranë prokurisë posaçme, e ndjeva privilegjin dhe përgjegjësinë që të aplikoja në këtë pozicion vakant, për shkak se vlerësoj se nga ana formale i plotësoj të gjitha kriteret që ka përcaktuar rregullori i Këshillit Lart Prokurorisë për ngritjen në detyrë, me besimin se kam aftësitë e duhura profesionale dhe menaxheriale për drejtuar një ndër institucionet më të rëndësishme të reformës në drejtësi. Prokuria e posaçme ndodhet në një fazë të rëndësishme të konsolidimit, ku implementimi i strategjive të institucionit lidhet drejt për drejt me përmbushjen e misionit kushtetues, luftën pa kompromis kundër korrupsionit, të zyrtarëve të lartë dhe krimit organizuar. Krahas sukseseve që kjo strukturë ka arritur në mënyrë pa diskutueshme, ka ardhur koha që të vijohet me hetimet mëtejshme cilësore në kohë të shpejtë për goditur kriminalitetin si me hetime penale, ashtu dhe me hetime pasurore me qëllim identifikimin, sekuestrimin dhe konfiskimin e aseteve të krimit. Me qëllim për të shërnjosur kulturën e pandëshkueshmërisë dhe promovimin e barazisë para ligjit për të gjithë qytetarët.